Në emisionin Lupa në NTV me moderatorin Artur Nura, u analizua dialogu Kosovë-Serbisi dhe takimi nivelit të lartë në Bruxelles mes presidentit serb Aleksandar Vučić dhe kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Moderatori Nura theksoi se për Kosovën po vinë ditë e reja pas takimit mes Kurtit dhe Vučić. Kosova, siç e dini, historikisht ka qenë midis Shqipërisë dhe Serbisë për arsye geopolitike dhe duket se po vinë ditë të reja për Kosovën dhe sigurisht për të gjithë shqiptarët nga një koncept më i gjerë geopolitik. Sa i përket deklaratës së Kurtit pas takimin me presidentin serb Aleksandar Vučić, moderatori Nura analizoi. Kurti demonstroi një entuziazëm të caktuar, por kur ballafaqohet me realitetin shqiptar politik në Prishtinë, edhe qëndrimet e kryeministrit Albin Kurti, por edhe të opozitës atje, kam patur një zhvillim të saktuar. Artur Nura tha se asociacioni ka ndërtuar një debat të ashpër politik. Sigurisht, në vullnetin e Çenlik të radh, ndërkombëtar, pa dyshim që asociacioni komunave serbe nuk mund të aplikohet ashtu siç e do Beogradi, dhe sigurisht ashtu siç do ta donte edhe Prishtina. Vullneti ndërkombëtar, për arsye geopolitike të rëndësishme, tashmë jemi në etapa historike të ngjashme me 910-15, 940-50, kur lëvizjet, shpesia geopolitike e këtyre lëvizjeve janë edhe të pakontrollueshme. Rrezikohen, pse jo, konflikte. Moderatori Nura ndërkaq theksoi se zëri geopolitik në këtë proces është shumë i vendosur. Kjo vlen në rastin e Beogradit, por edhe të Prishtinës. Në Beograd u fol edhe për atentat kundër presidentit të Serbisë zotit Vučić. Dhe sigurisht është e mundur, kush e njeh historinë post, po themi, pluralizmit dhe shpërbërjes së Jugosllavisë dhe ardhjes së erave demokratike perëndimore në Ballkan, e di shumë mirë që në Serbi është vrar tashmë një kryeminist dhe gjërat që mund të ndodhin.